Për qytetin verior të Pukës dhe sidomos për amatorët e futbollit, kjo fundjavë pritet të jetë ndër më të veçantat në historinë sportive të klubit Tërbuni. Në pranitë një numri rekord tifozësh do të luhet ndeshja vendimtare që vendos për fatin e kualifikimit në kategorinë superiore të njërës prej skuadrave ballafaquese, ajo mes Tërbunit Vendas dhe Beslidhjes Mysafire. Sulmuesi i talentuar i Tërbunit Mustafa Agastra, i cili të premten ishte në Shkodër për një terapi mjekësore, me fizioterapistin Haxhaja, shprehet optimist për një fitore dhe realizimin e objektivit kalimit në superiore. Ndër të tjera i bën të ditur se për disa javësh ka qenë për një provë në futbollin suedez, por me kërkesë të trajnerit Elvis Plori është rikthyer në skuadër për të kontribuar në këtë finale. Kjo është sfidë shumë e rëndësishme për Tërbunin dhe profesor Plori, duke ditur dhe aftësitë e mia edhe për atë që kam dhënë për Tërbunin, më bëri të ftesë për të luajtur në ndeshjen finale të kampionatit. Është një ndeshje që ka një rëndësi mjaft madhe për Tërbunin dhe për objektivat që kishim në fillim të sezonit. E kemi vlerësuar maksimalisht të sfidë dhe do japim maksimumin për ta gjetur Tërbunin në elitën e futbollit shqiptar. Atmosfera është mjaft festive, njerëzit janë shumë entuziast për këtë ndeshje, sa që nga pritën edhe kur shkuam ditën e mërkur, ishte një numër shumë i madh tifozësh, dhe shpresoj që t'jash problem me këtë fitore. Interesimi për këtë takim kaq emocionues që luhet ditën e shtunë në orën 17 ka përfshirë edhe Shkodrën, ku sipas informacioneve paraprake, grupet e shumta tifozësh shkodranë dhe sidomos të atyre me origjinë nga Puka që jetojnë në Shkodër, kanë bërë gati organizimet e tyre për të udhëtuar me autobus drejt këtij qyteti në mbështetje të ekipit të Tërbunit në realizimin e ëndrrës së kualifikimit për në kategorinë superiore.